Një magazin me bazë ushqimore për bagëtitë është përfshirë nga zjarri në fshatin Zheje të Kurbinit. Ditën e diel, flakët janë shfaqur rreth orës 13 dhe janë përhapur me shpejtësi duke depërtuar edhe tek një banesë që ndodhej aty pranë. Në vendin e ngjarjes kanë mbërritur menjëherë zjarrfikësit e Kurbinit, të cilët të ndihmuar dhe nga banorët të zonës po punojnë për shuarjen e flakëve me qëllim që flakët të mos përhapen edhe tek dy banesa të tjera që ndodhen fare pranë. Magazina me bazë ushqimore për bagëti ishte në pronësi të shtetas si Can Rrika, ndërsa mbeten të paqarta rrethana të këtij zjarri. Aha, dhe të rikullë mirë, dhe rikullë që në të mirë, që mas regullave, që mas asaj që pjetër, s'ka pas kamero. Për momentin nuk ka mi fjallë rëzik. E vetë në është banesa? Po, vishë banesa, po. Për momentin vetë banesa. Dy banesa kanë qonë, ka 2-3 meta kanë qonë të shenë. Erë të frirë, të fillu nga motori nga makina, se ka djegjysh të makinës, kam një makinë, motor korset e kërë bajrë, mi fjallit, dengjët e qërën të skurëshimit, garajdet, skurëshimit vetë, 200 metra, 200, 300 metra, 4 orë, garajdet. Vë jam gjithë bazë materialin të baktive. Nga të dhënat para prake, por edhe burimet në policinë e Kurbinit, mendohet që zjarrit e këtë rënë nga një shkëndi elektrike në magazin.